lëvizja për shpresën. Ambientalisti Isa Sanguri ka shpallur kandidaturën për bashkinë e Tiranës me Partinë Aleanca Ekologjike Europiane me moton Tirana e shpresës. Duke zyrtarizuar kandidimin e tij, Guri në vizoi se do të ofrojë një model ndryshe kryetari bashkie për Tiranën, me fokus kryesor jetën e qytetarëve të kryeqytetit, e lidhur edhe me mjedisin e rënduar që mbizotron në metropol. Moteja i saktësoi se Aleanca Ekologjike Europiane nuk do të renditet me asnjë koalicion, as të majtë as të djathtë, por do të garojë me kandidatët e vet në gjithë vendin. Unë Sa Zanguri, një ndër qytetarët e përpjekur për vendin, në përgjithësi, po edhe për Tiranën veçanti, i shprehem njohjen dhe besimin kësaj force politike që mendoi dhe zgjolli personalitetin tim për t'i përfaqësuar në këto zgjedhje lokale. Programi është një program teknicienësh, program ekologjik, program i lëvizjes së shpresës dhe motua e këtij kandidimi apo e kësaj përfshirje në zgjedhjet lokale do të jetë Shqipëria e shpresës, por në rasti konkret Tirana e shpresës. Guri theksoi se programi i tij në këto zgjedhje do të jetë i lidhur ngushtësisht me ambientin, ku si pika kryesore do të ndalohen ndërtimet brenda vijës së verë të Tiranës, për të vijuar me mbrojtjen e hapësirave publike dhe shtimin e atyre të gjelbra. Edhe njëherë theksoi fort, ndërtimet zero. Beton Tirana nuk ka më nevojë kur të mbushet si kur dhe me 1 cm kub beton. Ne në programin ton do kemi, apo në lëvizjen ton do kemi, mbrojtjen dhe zgjerimin e hapësirave publike. Jo pa qëllim jemi vendosur me këta 7 veta në këtë ditë të shënuar të Pashkëve. Sa Zanguri së bashku me Gjergj Bojaxhi pritet të garojnë edhe me dy kandidatët e partive të mëdha të vendit, Partinë Socialiste dhe atë Demokratike.